Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim dhe mirë se erdhët në një tjetër video. Oh, tani duket si është sirë jashtë, në fakt nuk është shumë vonë. Është ora... Përshëndetje. Të kisha kam dhe ty. Është ora diku 4 e pas ditës, ne po shkojmë tek IKEA. Unë shpresoj që kjo kamera mos të tundet shumë sepse kemi çuar atje tek xhami. Me dëshirë. Jo tregoj që ato fshat. IKEA, te IKEA, se do ne kalvin të blinde një dëgjera, unë doja për vete se më duhet një perde tjetër për salonin. Okej, okay, inshallah nuk është lëviz shumë kjo, gjithë si... Vese sa dalim në autostradë. Gjithë si, do ju marim e vete atje. Po presim ka e ndvi, se ka e do të ngjyrosi. Që po bëjmë ne oki? Po pesim. Dua shumë. Ja, do ikim tani sa të vi kaj. Ua. Shumë njerëz të lumtur në ascensor. Por jo dhe aq. Ka i një yll. Në gjamur. Ua, 5 euro pas telefonit më. Ja! Sa të bukura që janë këto. Sa shumë të bukura. Pëlqen shumë. Mua nuk më kombinohen këto tek dhoma, po kjo më pëlqen mua bezh. Nuk e di. IKEA ka zemrën time për gjitha produktet që ka. I gjetëm lojën e këtu. Me çfarë luajmë? Hi. Oh, divani ëndrave të mia, ngjyra e preferuar. Përshëndetje, po ju flas tani, nuk e di se sa ditë kanë kaluar, 3 ditë ndoshta. Nga momenti i fundit që ju keni parë atë pamje. Po, ndodhi. Nuk e di, do më thënë duhet ndodhë në çdo shtatzëni që unë të përfundoj një herë para se gjithash në urgjencë, do më thënë para se të linë në urgjencë. Nëse i shihni flokët e mi të lagur, po janë të lagur sa bëra një dush që të qetësohesh a pak, të rreskohesh a pak. Edhe thasht vija këtu t'ju tregoja të gjitha të që ndodhi. Edhe arsyen përse pat atë pamje që pat. Ju kam njoftuar pak në Instagram lidhur me këtë pjesë, sepse sigurisht nuk doja që të postoja gjë ato ditë, nuk është se kisha shumë mendje për të postuar, isha vetëm e detyruar të postoja disa bashkëpunime që janë pona të janë në data të caktuar dhe nuk dua që ti lëviz, kështu që siç thash ato që janë të përcaktuara, por po. Nisë të gjithë historisë. Ne shkuam tek IKEA, shumë bukur, u kënaqëm, blejmë gjërat që donim të blinim, edhe duke u kthyer pastaj hëngrëm atje si gjithmonë, ato gjërat e mira. Edhe pastaj duke u kthyer rrugës, Octavia i ku pak para, ne në fakt nuk i lëm kur fëmijët, kështu që na ikin para ose mbrapa, por ishte një moment që ishim duke folur për diçka edhe nuk e di se për çfarë po diskutonim. Edhe Oki në një moment doli si anash, edhe po kalon të këtej për nga rruga e makinave, dhe ju si që dini atje është parkim, dhe më thënë kur shkon tek IKEA, në çdo vënd, dhe më thënë që është 100 hektare, pjesa jashtë është me parkim e gjëra. Edhe po afroi në fakt një makinë, ishte goxha larg, por gjithsesi po në atë rrugë ishte. Edhe Oki po ikte kështu duke kërcyer me veten e saj, ishte duke dalë në rrugë. Edhe ndërkohë unë e pash, edhe i vi sigurisht e pas, nuk është se kishim shumë larg, po ideja që për sa mund të shkosh ti për ta kapur. Edhe unë shkova me vrap, dhe më thëmë bëra një super vrap për të Octavia, duke harruar fare barkun, vështërësit e mija në ecje, në lëvizje, ose problem, fakti që unë nuk duhet të ecë shpejt e tjere tjere. Dhe shkova pasokit me një super vrap që as vetë nuk e kuptova se si e bëra, ndërko që Ivi ishte duke më folur gjithkohës, mos ikë se pejki unë, mos ikë se pejki unë, sepse e pa që unë ika shumë shpejt, edhe di që shumë i që ajo ishte dëmshme për mua, duke qenë se unë nuk duhet të lëviz aq shumë shpejt.
Dhe po lëviza, shkove kapa oki, në moment që kapa oki, pas taj për ta një super, super dhimbje në fund të barkut, por jo në fund të barkut, si që janë ato dhimbje tipike të lindjes, apo të ciklit, mund të themi, e tjere tjere, por një si blokim. Dhe nuk mundja televizja, do me thënë, ngella në vënd kështu edhe kisha shumë dhimbje të këpjesa e legenit, nuk di si ta them të këpjesa e kofshove, edhe ngella totalisht e blokuar atje dhe madje fillova dhe të qaja, sepse nuk po e cja dot. Ndërkohë jevi shkoj me vrap të merte fëmijët edhe makinën, tek shkoj të merte makinën, mori dhe fëmijët i futin makinë, një situatë jo e këndshme ajo atje në fakt, sepse... Lukë, si më dje këshu, non stop. Sepse fëmijet u të rëmbën dhe pak nga unë, normale, pak mua duke qarë, nuk... S'kishim që atë bënim. Nëjse, unë s'po e ngre shumë zërinë, se fëmijet janë lartë për i vendosë si vinë gjumë. Edhe unë nuk duaj që të dëgjohet shumë, do me thënë, të dëgjohet deri lartë, sepse vinë ata. Thonë që apo bënë mami. Edhe, në ato moment, në atë moment pastaj erdhi Evi me makinë, mori me makinë, erdhëm në shtëpi dhe unë thash, okay, se ulur ndihesha mirë, kur erdhëm këtu në shtëpi pastaj nuk po rrotullohesha dot, nuk po kthehesha, nuk po shtrihesha dot, kisha dhimbje dhe shtrirë dhe në fakt u tremba pak. Bebin e dëgjoja e ndjeja non stop të lëviste, por prapa ajo ideja që pse po më dhimbte aq shumë, domethënë nuk ishte një dhimbje që unë e kisha ndier më parë ose normale. E kisha ndier më parë kur bëja shumë punë në shtëpi, po jo me atë intensitet. Për shembull, mund ta kem bler nga 110 kam bler 2, atë ditë kam bler 20, jo 10. Domethënë nuk lëvizja dot. Dhe në atë moment ishte menduam që shkonim në urgjencë vetë me makinë, po nuk ja vlente sepse do kishim të dy fëmijët në makinë, unë doja ndihmë për të zbritur dhe nuk bëhet. Domethënë në këtë moment e kupton njeriu se sa duhen njerëzit t'i kesh afër. Domethënë se ishte edhe vonë, vonë nuk ishte në sensin që mund t'i thojë dikujt, por ishte vonë që të vinte dikush të rregulloheshi me etj. Nuk bëhej. Kështu që u detyruam që të merrnim ambulancën, që unë të shkoja me ambulancë. Do të thonë, Ivi foli me ata dhe i shpjegoi situatën kështu kështu, dhe ata thanë, "Okej, okay, ne po vim një herë që ta marrim." Edhe erdhën këtu, unë nuk lëvizja dot, nuk shkoja dot as deri tek ambulanca, do të thonë, siç më ndodhi me Okin atëherë që shkova vet. Por u detyruan ata që të sillnin atë krevatin këtu brenda dhe më morën ata, më çuan tek ambulanca. Edhe më pas atje më kontrolluan gjitha ato vlerat e tjera e tjera dhe isha mirë. Nuk kurse kisha diçka, do të thënë që unë ndjeja dhe vetë që nuk ishte të bënte me lindjen, por nuk e di se çfarë isha, çfarë më ishte dëmtuar mua, do të thënë ishte edhe kjo pjesa që çfarë kishte ndodhur me mua, se duke që me bebin nuk kishte asnjë gjë, se s'kisha as shtrëngime, as ku di unë, le të themi kontraksione, kështu gjëra, as dhimbje në fund të barkut që ishin shqetësuese apo gjatë derdhje etj. Këto simptomat, isha shumë mirë. Por fizikisht, do të thënë tek pjesa e bebit, por kisha atë bllokimin që nuk mund të lëvizja këmbët dhe kjo më jepte dhimbje gjatë kohës që unë mendoja të bëja një hap. Edhe kështu që shkuam atje më morën direkt, më futën, më bën një CTG, bebi ishte shumë mirë, nuk kisha as dhimbje, do të thënë ato dhimbjet e keni parasysh ju që përcaktojnë apo paraprin lindje, nuk e kisha ato, s'kishte asgjë. Edhe më rëndësishme, siç thash, bebi ishte mirë, pastaj më vonë bëra edhe një eko, bëm dhe një eko, çdo gjë ishte në shumë rregull, edhe nuk pa asnjë problem, asnjë dëmtim që unë mund kisha bërë me atë super lëvizje që bëra, por thjesht ishte një bllokim i muskujve që më kishte ndodhur mua nga shpejtësia që unë bëra veprimin, domethënë. Edhe po, pasi ndodhi, pas kësaj ika prap në dhomë, më çua në dhomë, më thanë që do të ikësh apo do të rish të marrësh një qetësues, domethënë paracetamol, thjesht paracetamol më dhanë. Edhe unë qëndrova. Një shkëputje e vogël publicitare, flokët e mizëre se u thanë, sepse Oki u zgjua dhe do në të rinte me mami, do në të plinte me mami, kështu që shkova unë te krevati. Nejse, unë po ju thoja nuk e ti smaj mund të fare se ku e lash, por po, bëra gjitha ato vizita dhe më thanë që do të rish, apo do ikësh në shtëpi, edhe unë i thash që preferoj më mirë që të qëndroj këtu, sepse mania atyre është që të dënisin direkt në shtëpi,
Edhe unë nuk mund t'i kja dot, unë s'lëvizja dot, do me thënë, duhet vinte të më merte Ivi, bashkë me fëmijet, për ishte vonë, ishte ora 10 e gjysë, e sa u bënd gjitha kontrolin të tash, fëmijet ishin të dy në gjumë, nuk mund t'i linte në gjumë, unë do të shkoja me taksi, do të shkoja deri poshtë me taksi, pastaj të zbrisja, duhet të dilte Ivi se s'bën, shumë e komplikuar, nejse. Dhe kështu që tash okay, më mirë aty, jam në kontrolin atyre, sido që të shkoj puna, edhe pse të nxitohem që të shkoj në shtëpi. Edhe më bën një kështu infuzion me pak paracetamol, do më të isa si e vogla, isa lejohet tani në 7 zani, ishtë paracetamola e parë që unë marrë në të treja 7 zanit e mija, sepse unë jam shumë e fiksuar, nuk e tin që ose ju kam thënë apo jo me medikamentet, edhe nuk preferoj mos t'i marrë deri sa të testoj ato limitit e mija. E nejse bërë atë, pastaj natën kam pasur shumë dhimbje, ngria të kokë në krevatit, ule, rotullohu, nuk rotullohesha dot, në tualet shkoja dot, më thënë pata shumë vështirësi, totalisht e kontraktuar, do më thënë, në piesën e legenit, të belit, nuk e di, s'kam qënë kur ashtu një edhe në time. Gjithë e si kur zgjova pastaj në mëngjes, u zgjova, unë sfjeta fare, më thënë drejten, por kur nga ora 6, kështu, sikur po më zinte pak gjumë, fjeta pak fare, pastaj ungrita, fillova televizja, sepse doja shumë televizja, dhe ishte, më ishte thënë që kur të zgjohesha, të më thënë ditën tjetër, do më vinte doktori dhe do përcaktonte, doktoresha dhe do përcaktonte në qëse do dilja, apo në qëse do vazhdoja të rria atje. Do erdi mëngjesi, bëra dhe një CTG, CTG-ja doli shumë mirë, s'kishte asnjë shqetësim, edhe erdi doktoresha, ishëm ta kshu, edhe më tha që mund të dilja, sepse isha shumë mirë dhe ajo se në fakt fillova dhe të çlirohesha nga pak, ndoshta edhe nga qëndrimi i shtrirë, ndoshta edhe nga paracetamoli, domethënë, edhe fillova, ju do keni pamje gjatë kohës që un flas, ajsa un kam mundur të marr, domethënë se nuk është se isha fokusuar të as të flisja në video atje, por sekuenca kështu që un ja dërkoja Ivit më shumë në WhatsApp. Filluan që të më lironin dhimbjet, edhe fillova që të ecja pakës, më shumë vështirësi me dhimbje, por të ecja, se në fillim nuk ecja, nuk mundesha do të lëvizja, do më thënë. Dhe kështu dola pastaj, erdhi më mori Ivi, ndërko më dha një recet për një nga këto fashot që ngjiten vendose në bel, e keni parasysh si rip kështu që të mban të forcuar dhe të mban të tendosur, që të mos kesh dhimbje dhe gjithsesi unë kam bebin shumë poshtë me thënë të drejtë dhe ndoshta kjo e ka shkaktuar që të gjithë këtë. Dola kur erdha në shtëpi fillova të çlirohesha nga pak, në deri në darkë isha pak më mirë, ditën tjetër isha shumë mirë. Pastaj ditën tjetër, do me thënë, sot që po flasim, jam akoma dhe më mirë, eci shumë normalisht, sot kam gjithë ditën që jam marrë me punë, me gjëra, kështu që jam gogja e shëndechme. Por që po, kaloj, të pak dhe nuk me erdi nga punët e shtëpis, por me erdi nga një situatë e tillë. Gjithsesi, qoftë në gjënë pipipipip është kamera e oki, kamera e fëmijëve që do atë baterinë. O shpresoj mos të qëhet shumë këtu t'ju bezdis. Çdo gjë shkoi mirë, nuk më dhan asnjë medikament, asnjë lloj gjëje, sepse nuk kishte diçka që zgjidhej me medikamente, thjesht duhet të rrija pak qetësi e shtrir, dhe prandaj s'u kam marr këtë ditë, kam bërë shumë blerje që më duhen për valixhen e maternitetit, për vete, për dhurata që kam bërë, dhe nuk jau kam treguar dot sepse s'kam mundur. Duke qënë që nuk kam qënë në forme dhe sigurisht jam marrë as me telefonin, as me video, as me as një lloj gjëje, por jam qetësuar. Gjithsesi, tani do t'ja u tregoj që të gjitha, me qënë se kjo situatë kaloi, dhe shqyrë zoti kaloi mirë pas një problem tek bebi ose të problem shëndetësor tek unë përveç dhimbjeve dhe sikletit që pata, por asnjë gjë me rrezik, shoqëri zotit asgjë me rrezik. Roni mos bëni si unë, të brindni pas fëmijëve me barkun tek goja. E di është instinkti i mamit që duam gjithmonë të mbrojmë fëmijën, por gjithmonë duhet menduar sepse nuk mund të veprohet në këtë mënyrë se rrezikohesh pastaj ti e bebit etj. Po ju nis më një herë nga gjërat që të mos zgjatet shumë, por janë shumë ato që siç thash do më duhen. Nëse e shihni tu kam veshur këtë, kjo është një pjesë e kostumit, pjesa e sipërme dhe pjesa e poshtme janë këto tuta që janë shumë bukura. Këto
duket e kam blerë në Amazon, nuk jam shumë e sigurt. E vetmi problem që këto kanë, të është të mbajnë ngrot, i kam larë unë tani janë shumë mirë. E vetmi problem që kanë është që janë transparente, por janë të gjata në pjesën e pasme dhe para. Edhe pjesa e transparencës është më tepër nënësore, por mirë është që të keni kështu boksera apo nuk e di, çfarë vishni ju kundër këtyre gjërave transparente, por është e lezetshme. Nuk e di se sa larje do rezistoj. Të parën e kaloj, të shohim të tjerat. Gjithsesi unë këtë e kam marr për tani në shtëpi që të jem rahat, ndoshta e marr edhe me veten në spital, nuk e di. Por që do ta shihni. Sa gjëra nga këto do t'i them shpejt e shpejt sepse do t'i shihni edhe te valixha, nuk e di nëse ajo do dali para kësaj apo pas kësaj, por gjithsesi po, këto janë sfungjerë për mua që ka marrë për fytyrën, kjo është çaj për gjithdhënje që më duhet mua, pastaj këto janë peshirat vegjël që lahesh në dush, këto e ka marrë unë për veten time si snack, por do t'i shihni dhe këto tek valixha, si që thash, janë të gjitha për gjithdhënje, kjo jo, kjo është për fëmi, por në kam shumë qef, këto janë për gjithdhënje, pra për qumshtin e stimulon, ka marrë quqo për bebin që besoj nuk do t'i marrë tek valigja këto, ka marrë letrat e lagura të bebit, ka marrë sigurisht këto pampersat, harmonik që e kanë këto aqua, ka marrë një lim të vogël, këtë do t'ja u tregoj, për thojnë të bebit në fillim, kjo shumë e lezesh, me futet e gishti yt edhe bën kështu, ka disa koka, nuk kushton shumë, duke diku tek 3 euro tek Rosma, nëse pak më shumë, por që është shumë e mirë, unë e kam provuar pakës dhe thojim që sa arrin të bëj. Ky është disinfektant që varet te karroca ose te çanta, kudo, edhe unë këtë e mora që ta kem për vete gjatë kohës që do jem në spital, atje ose rrugëve. Ua, na çmendi kjo kamera. Ta marr këtë arush pupushin këtu që do ta mbaj unë gjatë kohës dhe pastaj do t'ja lësh zemërsime të vogël që të ketë mes non stop aromën e mamit. Ky është si diell, si Luan është ky fakt. Edhe ka ngjyrë shumë të bukur, kështu si bezh, edhe ka këto këtu që pastaj më vonë fut në gojë. Këto e kam marrë përsëri për të larë bebin, gjatë kohës që bën dushin, thjesht ta fërkoj me këtë butë. U bën shumë pushra tani nga këto. Kam marrë shampot e trupit, kremat e bebit, të byçës, të fytyrës, të lëkurës, të trupit, domethënë etj etj. Unë përdor veletën që me okin, dhe këtë e kemi akoma dhe këtë do të përdorim edhe për bebushin. Ky është për fytyrën. Ky këtej është për fytyrën tjetëri dhe ky është për pjesën e bebelinës. Dhe po, janë shumë të mira. Jo, super sugjeroj si marrë këtë të veledës, edhe këtë të verdhën dhe atë tjetërën, në qose keni fëmijët me probleme me dermatitin, ose lëkurën, skuqe, etjere, etjere, është po nga veleda, por ka të ngjyrat e bardha me pak lela. Mora tjetër, mora këto gjeset e kuzhinës për të futur ato gjërat e mia brenda në valixhe. Unë kam disa letra, por duke qenë se ato kanë pasur më përpara rroba dhe kush rrit laj ato. Që gjë apo kuçë kërkon këto. Nice. Mora një parfum kështu kot. Ky nuk ishte fare i kushtueshëm, diku tek 12 euro. Mora se më pëlqeu aroma, unë si pëlqej parfumet me thënë drejtën, sidomos në këtë periudhë, por e mora kështu kot ta kem aty në shtëpi, po s'pëlqeu dhe jap mamit pastaj. Ah, mora më pas këtë furçën që ishte shumë e bukur, furçë të më thënë për të kreu flokët kërëhër, janë dy copë brenda, një është me dhëmëzë, ndërsa kjo është si furçë, edhe ja ka marrë dhe bushit të orbit për mua, me vete në spitali. Vazhdojnë për gjërat e tjera që ka marrë të krosma, ka marrë shumë për se o kam të rëguar dotë. Ka marrë letrat që vendosen kur lani rrobat me ngjyrë, ja u super sugjeroj se janë shumë të mira këto, edhe nuk marrin rrobat ngjyrat e njëra tjetrës. Gjithashtu edhe për të bardhat, të bardhat është deri diku, sepse shumica që i hedh, paktën unë i hedh gjithmonë bardhën e të bardha, po e përdor edhe këtë, por kjo për me ngjyra është super. Pastaj ka marrë një desinfektant nga Sagrotan për dyert, tek tualeti etj etj, kjo shumë i mirë dhe nuk është shumë i dëmshëm, se këtë mund ta përdorësh edhe për karrige, tavolinat e fëmijëve. Ktu pastaj ka marrë bebelinat e bebit që janë nga Pampers, kjo Premium Protection, këtë kemi përdorur rukajt, këtë kemi përdorur rokit, këtë do t'i përdorim dhe bebushit, sepse është shumë e mirë dhe s'kam pasur kurrë fëmijët probleme me skuqje etj etj, asnjëherë. Këto janë shumë çerkiza që kam marrë unë, që do t'i fus prapë tek valixha, janë shumë të mira sepse janë si bio. Kjo është letra
largur që do të marrë me vete, që do ta fus tek çanta. Po i thoja Ivit për diçka, më solli këtë. Ka bler Ivi këtë, shumë i lezetshëm këy për të hequr këto njollat e kolorave kështu. Jo, nuk është shumë i fortë si ai nga Dr. Beckman, kjo është si vjen si sapun. I heq deri diku disa, i bën shumë mirë, po jo të gjitha siç heq ai nga Dr. Beckman çdo gjë të mundshme, domethënë. Tani do fillojmë me gjërat e IKEA-s, atje ku shkuam edhe pastaj kur nuk u kthyem për t'ja u treguar direkt. Nëse kam marrë këto të dyja që janë për në tavolinë, më pëlqen shumë gjyra e këtyre. I kam parë 100 herë kur kam shkuar, me thënë të drejtën, por nuk e di, u binda kësaj radhe ti marr se thash më duhen patjetër. Mora perde, janë 4 copë, dy këtu dhe dy këtu për sallonin. Ju pa të treguar, më duket një herë që do vendos perde këtu në sallon, sepse në një herë duket sigur është lakuriç, edhe pse pamja është super pamje, por këtu bie edhe shi, çaska këtu domethënë. Edhe a e ka marrë me këto botë. Edhe këto ishin shumë të bukura, kanë për materiale dhe është ngjyrë bezh, po jo tamam bezh si ajo që kam lart si në pana, po kjo është si, nuk e di, është shumë e bukur, pëlqen shumë. Më duket një komplet me dy bënte 25 euro, diçka e tillë. Të dyja këto bën 50. Marrë këto pastaj për atë dyshekun që do ndrohet bebi. Mora dy unë, me thënë të drejtën, sepse nuk ishin të kushtueshme diku 5 euro. Dhe janë shumë të lezetshme, sepse pash atje si ishte e vendosur edhe prandaj u binda. Janë kështu si me elastik, jo me elastik, po me këtë pjesën të qepur këtu. Edhe rrinte shumë mirë kjo. Kush e di se sa pushë është bërë aty. Nëse, edhe është si peshqir, i heq, i lan sa herë të duash. Edhe më pëlqyen shumë këto, nuk po ja u hap tjetrën se do bëj shumë push, por që ishin shumë të lira dhe me leverdi dhe mua më përshtateshin me atë vendin e ndërrimit. Kjo ishte e dyta, do me thënë se mora dy. Tua, ka marrë këtë vazon, e ka marrë për atë lullen që kam blerë dikur tek nga këto kacavjeshtë që kam blerë tek IKEA, do të vendosë direkt tani se me zi për prisja që të vendosëm. Edhe se nga që ajo nuk ka vazo dhe në gjanë si shumtuar ashtu e zezë dhe i mora këtë që të duket ekstra, shpesoj mos këtë pluhur nga ato robat. Mora dhe këtë që është një klëfja stiku nga këta 20x50, më duket ishte kë, po 20x50, po 50x50 fiksa që ka muna ta në shtëpi. Edhe kjo është një ngjyrë shumë e bukur, këtë do ta vendos te krevati im me ata të tjerët, që të ketë sa më shumë jastike dhe të duken sa më bukur, më pëlqeu shumë materiali i këtij. Është më e hapur se sa duket aty në kamerë, por gjithsesi. Unë morëm fëmijët lodra, shumë lodra, sepse ata i kanë shumë qejf lodrat e IKEA-s, edhe unë i kam shumë qejf. Mora këto pastaj për Krishtlindje dhe vitin e ri, është për në tavolinë ky. Është 35x130. Unë mora 2. Pastaj këtu ka marrë gota për fëmijët, të pirë normalisht ujë ose tek tualeti sipër që ta kenë kur lajnë dhëmbët. Edhe prandaj mora kaq, besoj se dalin këto. Këto janë shumë të lezetshme, në fakt sepse i lan, i shplan 100 herë dhe nuk i gjen asgjë dhe janë shumë praktike për fëmijët. Se s'mbarojnë gjërat që kanë bler unë, këtu do të jetë një hol gjigant. Këtu pastaj janë dy nga këto, si quhen këto korniza, më duket. Nëse, dhe i ka marrë për salonin, po ashtu tek IKEA dhe këto. Pak shpejt e shpejt tani. Mora këtë tek Rossmann për veten time, ju e dini që unë i preferoj shumë rafat e flokëve, edhe këtë kam menduar atje tek spitali ta marr që bëli ndonjë foto të bukur me këtë me bebin në krah. Edhe gjanë shumë këndshëm. Kjo mund ta përdorësh edhe në momentet që bën në tualet, edhe make-up, do me thënë, edhe është shumë komod, shumë i bukur, por unë nuk da mbaj, nuk e di se si do mbaj, ndoshta atje, ndoshta në shtëpi për make-up. Ka marrë përsëri këtë lëngun, që është, si që thash, për gjithënjen. Gjitha këto e keni në një repart atje në tek Rossmann, që se nuk keni marrë në njëherë. Mora shapka, që më duhem për tek spitali, doja një gjurë tjetër në fakt, por s'kishtem. Ishin këto, më duhet se 7 euro, është kjo 6 e pak, kështu. I mora për tek spitali, mora kështu sepse nuk duhet marrë ato robë, duke qënë se bëhen pise dhe nuk janë shumë higjienike, ndërsa këto janë të lezeshme se i fshin direkt. Pastaj, mora dhe këto peceta që janë për një përdorimshme, mora që ta kem dhe për vete dhe për bebin atje, për vete për të fshirë fytyrën sa herë lahem, edhe për bebin që se do t'i duhet. Dhe këto janë mulesat e ndërimit që vendosen për bebat, janë shumë të mira këto.
Edhe i mora që ti kisha në momentin që do të vim në shtëpi, edhe ti kemi kudo, se nuk është se do ndrohet gjithmonë në vendin e ndrimit, tani ti jemi realist. Do ndrohet një herë këtë ndrim, por që ti kemi këto me vete që mos bëhet pis. Përsëri si ajo se i peshqiri që lahesh, edhe përsëri një nga ato, ato janë thjesht me tërshër, me kështu vitamina, zgjërsh. Edhe që janë fungjë e tjera që s'kan lidhje. Dhe isha tek kjo Ernsting Family, kjo Ernstings, nuk e di se si është tamam kjo family, dhe mora shumë gjëra me ofertë aty se kishte ofertë. Gjë e parë që mora është kjo për bebushi. Shikoni sa bukur që është ngjyra ime e preferuar, ngjyra e mia e preferuara. Ky ishte 27.99 çmimi i parë. Çmimi i dytë pastaj ishte 19, unë mora akoma dhe më ulet, e mora diku 14 e pak, sepse ishte me 30% uljet e tjera, por shihni se sa i bukur që është. E hapa kudo dhe ishte aq i bukur, aq i butë, materialin brenda ka super. Edhe ja super blejti, e mora për zemrën time që ta ketë kur të dalim kështu, edhe do dalim nga karroca e tjerë e tjerë. Gjithashtu dhe këtë peshirin këtu, shikoni sa i bukur është. Unë doja një besh, po s'kishte besh, ku vjen si në jeshile, o besoj se më bërë prap me pluru, këto konejse, s'kim që atë bëjmë. Dhe i mora këtë, sa më pëlqeu shumë, edhe normalet dhe këto mora ullje. Pastaj, këtu ka marrë disa gjëra dhurat, që i ka marrë për Brisin, për Lejlen, për nipin dhe mbesën e Brisit, për motrën e saj, sepse do ikin Itali, edhe thashti bëja një dy gjëra të vogla, kjo këtu është për nipin, uroj mos ta ke marrë të madhe, s'po ja u tregoj kështu me detaje, se besoj, inshallah nuk ka dalë kjo para se ti Brisi, oh, kjo ka dalë para se ti Brisi. Po jam tregoj pastaj, nejse. Mora çorape për vitin e ri, për vitin e ri, për ne, për të bërë foto tek Pema me këto. Mora çorape pastaj për fëmijët në përgjithësi, po e tregoj për kë janë. Çorape përsëri, çorape përsëri për burra. Po jo për vitin e ri. Çorape për zemrën time të vogël që do vi. Pastaj këto janë, kjo është për tavolinën ashtu siç ju thash, ajo që vendoset kështu drejt për dekor ose si për mbulesë, nëse keni. Doja të blija një të bukur tek IKEA, por nuk harrita do ta bleja. Nëse kjo është për mbesën e Brisit. Këtë pastaj i mora zemrën si me të vogël, çorape se si kam dhënë shumë çorape. Unë doja vetëm gjurbesh, por nuk ishte vetëm gjurbesh, çfarë më bë. Këto janë për Lejlushin. Këtu pastaj edhe këto janë për Lejlushin. Edhe këto janë për dhurata, për lëftu. Edhe qa gjeta unë tjetër atje me ofertë, edhe ishin këto. Kjo, kjo si veri boho, që i kam, kam dhe një tjetër si kjo, për ato e kam thjesht për dekor, ndërsa këto e kam marrë për penela dhe do a vendos tek tavolina e, e make-upeve të mija që kam tek dhoma, shumë e bukur, këmë pëlqeu shumë. Dhe sa të bleja ato pasqyrën e madhe, pash një tek IKEA, po ishte diku tek 50 euro dhe doja të harxhoja më lekë, se shumë harxhova më tek. Mora dhe këtë pasqyrën që mora 4 euro, shini sa e bukur që është, të shtëpis normale, se është me gishta. Edhe kjo të vendoset tek tavolina ime, e make-upit, do me thënë ajo që do të kem tek dhoma, bashkë me këtë, dhe bashkë me një gjë tjetër të bukur që kam lerë, pas të tjetë edhe pasqyra e madhe, por kjo e vogla duhet për raste kështu ekstra. Edhe, çfarë mora unë? Qorape, këto janë qorape për kajnë, si gjithmonë me këtë pjesë në gominës që nuk e lë të rëshqas. Një nga gjërat e tjera të IKEA-s ishte dhe kjo, pistol i vogël, që të hypin fëmijët. Ne kemi një, na duhet një tjetër, sepse zjeshin gjithmonë këta kolokuqat, këto nuk ishin shumë të kushtuash. Maksimumi 5 euro se s'më kujtohet, por që ishin të zeqë. O, tani flokët e mi u thanë, nuk e din që se dini unë jam kaçrrelse, edhe po ti rregulloj më bukur dalin dhe më bukur, por nuk është momenti ky i përshtatshëm. Ne do ham tani, do shohim do një gjë në televizor dhe pastaj nani nani, sepse na duhet që nesër të bëjmë shumë gjëra të tjera. Ndërkohë pas kam harruar të bëj një mbyllje të videos, vetëm tani që editova e pashë e kisha harruar. Ju falenderoj shumë nga zemra nëse keni ndjekë këtë video dhe nëse ju ka pëlqyer diçka apo keni një mendim apo çfarë do lloj gjëje mund të komentoni poshtë. Ndërkohë mos harroni të bëni një like edhe një subscribe gjithmonë nëse ju pëlqeu dhe nëse i ndiqni videot, pse jo mos të bëni një subscribe. Unë ju uroj gëzuar festat e nëntorit sepse jemi në festat e nëntorit edhe po mua më ka marrë shumë malli për Shqipërinë mezi po pres
që të vi, nuk e di, besoj vitin tjetër do vi, se këtë vit nuk bëhet fjalë, se dhe pak ditë kanë ngelur jo për gjë. Por që, po, faleminderit edhe një herë nga zemra që më ndiqni, ju dua shumë, mirupafshim.